Lajmërimi i profetit islame, si thosh, publikimi i saj përsëritet dhe bëhet 5 herë në ditë me anë të ezanit. Me fjalët e ezanit, Allahu Akbar, Allahu Akbar, shtu la ilaha illallah, shtu la ilaha illallah. Po ezanin vetvete që përballen gjithë për herë të parë që këtu ndodhet një xhami apo ndodhen disa muslimanë. Përmban dy shtylla kryesore. Shahadetin, pra dëshminë se nuk ka zot tjetër me të vërtetë dhe me drejtë përveç Allahut. Që ne quajmë gjuhën tonë fetare në fenë islame të tauhidit. Njësimi Allahut. Dhe e dyta, dëshmia që Muhamedi është i dërguar Allahut. Dhe kjo është pasimi. Pasimi që i bën profetit. Pra kemi bën njësimin Allahut të tauhidit dhe njësimin pasimin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ashtu sikurse Allah i madhëruar nuk ka ortak, nuk mund të bëjmë shirk ortak në adhurimin e tij, ashtu edhe profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam nuk i bëjmë ortak në pasimin e tij. Nuk pasojmë dikën tjetër së bashku me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Çdo pasim që bëhet pasaj është dek ka lidhje me pasimin që i bën profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Po çdo të thotë dëshmia. Dëshmia e në Shqip është për diçka që është prezente, dikush ka pa diçka, ka dëgju diçka, dëshmitar ka qenë diku dhe e ka pa dhe ka qenë prezente. Po ne kur themi që dëshmojmë se Allah është një dhe vetëm, të thotë që ne e besojmë që nuk duhet ta kundërshtojmë Allahun, kjo të thotë që ne e shikojmë Allahun, por se nga kjo rrjeta tjetra që ka përkufizuar dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam me ihsanin me muslimin për sosmërin, ku ka thënë, edhe pse ti nuk e shef, edhe pse ti nuk e shikon Allahun, Allahu shikon ty. Pra mbikëqyrja Allahu ka dhënë. Pastaj është ajo çështje që ne nuk kemi për ta parë kur. Zotin gjithësisë, Allahun e madhëruar në këtë dynjë. E dim historinë e Musajt alayhis salam, që i kërkoj Allah të tha, o Zot, më lejo të shikoj. Që ju përgjigj Allah, ta nuk e për në pamë, më tha, për shiko malin, kër pa malin të uret e ngrit, Allah i madhuruar për pjetë, dhe kër në qoj e shkërmoj që jenë e berit sopa të sopa. Rërë, rëvarë, gurë. Terë mund se zira të fikë, pse nuk e përbalon të mendja njerëzore, një ngjarje kaq të rëndë, kaq të madhe, kur një ngjarje ka qenë se mali nuk e përballon të poshikimin e Allahut madhëruar. Prandaj kjo është e rezervuar në xhenet. Këtë dynjë është e pamundur. Prandaj nëse ne nuk e shikojmë Allahun madhëruar, të di mirë që ai na shikon. Kjo është edhe si thosh kulmi i fesë. Se në hadithin e Xhibrilit alayhis salam ku erdhi i tregu profetit fen, ka përmend tre gradat e fesë. Para ka thonë ihsani, mirësia, përsosmëria, që ti do të adhurosh Allahun e madhëruar njësoj sikur ti ta shikosh atë. Po edhe nëse ti edhe nuk e shikon normal, ta di që ai shikon ty. Kjo quhet ai nëse do ta përkufizosh me rrethi i ngushtë i besë. Pastaj ka thonë imani, besimi. Pastaj islami. Dhe nëse një person të dalin nga kjo rrethi i ngushtë i përsosmërisë si ihsanit, ku të dalë, ku të shkojë, ka rrethi i imanit, besimit, nëse të dalë për aty ku të shkojë, ka rrethi i islamit, apo më gjë, e nëse të dalë nga islami, nga rrethi i islamit, atëherë të jenë atë hapësirën e pafundme të mos besimit, kufrit. Dhe pastaj ka përmendur kur janë edhe kushtet e fesë islame, kur pra ka pyetur ka thonë çfarë islami ka thonë që të dëshmosh shahadetin për la ilaha illallah Muhammed Rasulullah, pastaj ka thonë të japësh zekatin, të agjërosh Ramazanin, të bësh haxhin nëse ke mundësi. Pastaj kur ka pyetur për besimin imanin, i ka thonë të besosh në Allahun, në engjëjt, të librat, profetët, në ditën e gjykimit dhe katërin caktimin e Allahut për çdo gjë që ndodh e mirë apo e keq. Pra prandaj tham që më e larta shpërsosmëria në the ihsan. Pastaj imagjino se një person të lëvojë me kat, normalitet për shemb, dhe e di që ka një kamë që po e vëzhgon.
apo dikush pa shikon, të ta veproj këtë gjë? Jo. Sepse e di. Edhe ne. E di që ekziston Allahu i madhëruar. Dhe na vështron, na ka një ndikëshyrje gjithmonë. Por ne dhe kur themi që dëshmojmë atë dëshminë Shahadetin, shahadun la ilaha illallah, shahadun Muhammedun Rasulullah, ta kemi qartë dhe ta dim që nuk pranohen veprat dhe punët tona vetëm nëse kemi tauhidin, njësimin e Allahut saktë. Dhe po të vëmë re, Allah i madhëruar ka përmendur 18 profetë, ka përmendur me emra. Kurse mirat e tjerë nuk u ka përmendur emrat. Përmendet në surën An'am këto 18 emra dhe disa ajete tjera. Pastaj ka thënë Omina Abai nga papallartë e tyre gjyshit në lart. Pastaj u dhurieti ata që kanë ardhur në poshtë trashëgimtarët e tyre. Pastaj ka thënë Ikhwanu vëllezërit e kështu me radhë, sa bëhet numri? Allahu alem, numri mjaft i madh. Sikur këta të kishin bërë shirk, këta 18 profetë, edhe këto mira që si ka përmend Allahu madhëruar me emra, atëherë nuk do të bënte dobi atyre ndërmjetësimi dhe dëshmia në ditën e gjykimit, sikur se thotë Allahu madhëruar la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Nëse ti do të bash shirk, do të bash shoku Allahu madhëruar, atëherë punët dhe veprat janë të shkatruar. E keqja e vetme që i shkatron punët dhe veprat e robët pikërisht është shirku. Që i ha të gjitha të mirë. Ne dim që pasojë të keqen me të mirë, që të apshinja dhe. Mjë po shirku, i ha të gjitha të mirët dhe ti rrethon e ti blokon të gjitha të mirët. Kështu një hadith, profeti Salasem thot, do të dinje të merët një person ditë në gjykimit, dhe do të thot atje Allah më dhurë, si kur ti të sot kesh, sa toka florinë. Arë, a të ta shpenzoje këte që të mësvinë zja gjenimit? Thot pauzat. Ta ja thot, kemi kërku prej teje. Në atë botë dë një, një gjanë shumë të letë. Në kemi kërku këte. Të rëmë dhe të dështirë. Kemi kërku i diska të letë. Që të mësvinë bëj shok Allah të madhëruar. Normal se edhe si kur ta kishte pas në këtë botë, pa besimtari, a që i ka mëhu Allah të madhëruar, nuk do të shpenzoje të këte gjanë, thot. Allah i madhëruar i bën të pyetjet e gjykimit. Që kemi kërkuar prej teje një gjë akoma më të lehtë. Kush ishte gjëja e lehtë? Mos na shoqërosh. Të tjerat i pa të gjitha Allah i madhëruar, të tjerat gjitha kompensohen me të mira e kështu me radhë. Pranohen nëse pendohemi përveç shirkut që Allah i madhëruar nuk e fal. Ne nëse nuk na bashkon, nëse nuk na bëm bashkë fjala la ilaha illallah, njësimi Allah të madhëruar, ku presi të bashkohemi? Kush do të na bëj bashkë? Ndeshja e futbollit, patriotizmi, apo mëdhëbin, apo gjëra tjera, nëse nuk na bashkon fjala la ilaha illallah Muhammedun Rasulullah. Në librin e Buharit, kur Kurayshit pas lutjes Bedrit dërguan për të diskutu, për të negocu me profetin sallallahu alaihi wasallam Xhuberin bin Mut'im. Që më shrike, i nuk ishte musliman, si e lojtar, po këta e qënë si përfaqësues që të delegacion të profeti sallallahu alaihi wasallam që të bisedonte me të për ropër që ishin kapë në luftën e Bedrit. U kapë shumë ropër, që të bëhet me ta të vritën, a të lëshohen, a të kompensohen e kështu me radhë. Po të vejmë, arrita namaz në akshamit, po falte profeti sallallahu alajhi wasallam akshamit dhe po kënonte ato ajetet. Surën Tur po thot: "Em kuliku min ghayri shay'in em hum khaliqun?" A janë kriju? Ka zgjaja pa ta kanë kriju? A kanë kriju qejt dhe tokën? Ne pa nuk meditojnë, nuk logjikojnë. Apo kanë depozitat e Zotit tën, apo janë ata të cilët e kanë mbishyrje dhe poshtë pushtetit tyre këtë gjësë. Ta jetë e thotë për këmë lujt i menja. Nuk ka përgjigje tjetër, që si të dhe më hashti, ti e ke kryu nga këtate.
Ti ke kriju qejtë dhe tokën. Ti ke kriju këtë gjësi. Ti ke ndorë fshetët, vajpin, depozitat e Allah më dhërë kështë në rafë. I dhujtarë të kërë e minutin. Dhe thotë me lujti menja nga këto ajete. Nuk ishë, s'ke si përgjigjesh ndryshe vetëm se Allah i ka kriju, e ka një krijus, nuk i ka kriju njeriu. Këto pyetje që ban Allah i madhëruar në Kur'an, nuk kanë tjetër përgjigje, vetëm se përgjigje sakt. Nuk mund të gënjesh. Se, pastaj i përmend, në surën Mëmin, ku thotë, nëse do t'i pyesësh ata kush e krijoi të qejtë tokë, do thonë Allah, edhe pse ishin të dhujtarë. Edhe po, por problemi i tyre ishte se bashkë me Allahun shoqëronin edhe idhuj, edhe ortak e tjerë. Ashtu sikur se bëjnë sot krishterët që i shoqërojnë në adhurim Isajin alayhis salam apo Meryemin. Kështu apo Ibrahimin alayhis salam, babai i tij e kundërshtoi gjatë gjithë jetës. Një fundinë që kimi çfarë i thotë? I thotë sot o Ibrahim, unë nuk do të kundërshtoj këtë asgjë. Do të bëj që të ushti se e, shef në sytë e vetë, se çfarë do të di? Mi e pa ditë kanë marru. Nuk mundet askush që ti bëj të bëj dikujt. Apo Ebu Talibi, gjaj e profetit sallallahu alaihi wasallam. Qa i kërkoj profetit, ta thuj vetën fjanë la ilahe illallah. Që ta kemë si dëshmi, të ka Allah i madhëruar. Mirë po, shok të këshin. Shok të këshin e pengun, shok të vetë, i ta apo e le atë fene babaj të mundë të talibit. Apo largohesh për e fesë ti, edhe i, përsta i ta mu jam në fene e ti, pra të fene të parë, në fene të mundë të talibit. Gjithë këgjësi e madhëron, e lartëson, Allahun e madhëruar. Gjithë, përveç njerëzve dhe se madhërën, dhe se madhërën, dhe lartësën, dhe se lartësën. Mirë po, kur vjen puna, prapë se prapë Allah i madhëruar, u jetë fundisë. Ma keni pa që edhe ata që se besojnë Allah i madhëruar, kam pasurje pjesë më mirë se ata që adhërën. Allah i madhëruar me emrat e ti nga cilësitë e ti është Halim, i butë me qitë. Edhe pse e kundërshtojnë, edhe pse nuk i binden, edhe pse nuk e lartësojnë, edhe pse nuk e madhërojnë, prapë se prapë fundisë. Nuhu a.s. Thuë se kërë i erdi momenti darës në kjo pot, i mlodhi bitë ti dhe u tha, qëfar dhe të adhëroni, asë meje. Qëfar, kjo këte e tha Jakubi për fëmijët e vetë, qëfar dhe të adhëroni, asë meje. Ashtu si kurse Nuhu, u thot, djemëve të ti, afronë që të jam përësin. Ashtu si kurse Jakubi, u tha, djemëve të ti, qëfar dhe të adhëroni, pas meje. Dhe vata, pas ta i thëmë që dhe të adhërojmë Zotin tënë, një të vetë me kështu më rrasë, kërse përmenë Allah i madhëruar në Kur'an. Kërse Nuhu, thotë, ajdemi, të ju jetë përësi. Ashtu si kërse dhe gjdo kush, para se të desi ne e të amanetet përësi, le testament. A që ka qenë trektare, thotë, një vetë, kujdes trektin e të këtu, aty. A që ka qenë bujkë, thotë, kujdes tokat se ju marrin, kujdes prodhimi se ju prishen. E kështu më rrasë, gjdo kush, do të shqiptoj, do të lajë në momentet e fundit me ato gjëra që ka qenë prokopuar në këtë botë. Kërse Nuhu, thot, ju urzëroj me dy gjëra. Dhe ju ndaloj nga dy gjëra. Thot, ju urzëroj me fjalë nga ilahi illallah. Kjo është ajo e para. Dhe e dyta, ky është edhe ajo që ne e kemi në sot, thot, ju urzëroj me subhanallah, me alhamdulillah, të falin namazën, sepse aty funizohemi gjithse cili. Pra, të lartësoni Allah në madhuruar, të falëndëroni, të falin namazën, se kjo është si fush burimi i riskut i funizimit në këtë tokë. Tu, kjo është si fush baza. Se si rregull do të jetë që ai që nuk e lartëson dhe madhuron Allahun e madhëruar, nuk duhet furnizohet. Mirë po, Allahu i madhëruar si stan Halim i butë dhe e i kanë në ndihmë të gjithë dhe dikujt ja jep këtë botë për ta sprovuar.
dikujt ja jep për gjëra tjera, dikujt nuk ja jep po ashtu për të sprovuar dhe për të rezervuar për botën tjetër. Lutem Allahun e madhëruar, na bëj të bëjmë saponin në gjumë, të falim mëkatet dhe gjërat tona.